Ditën e parë të fushatës elektorale, Lulzim Basha e nisi nga lagja e tij e vjetër ku ka kaluar fëmirin. Takimin e nisi me tregtarët e rrugës së Dibrës ku u njoh me problematikat e tyre. Këto valixhet për fat keq kanë filluar simbolizojnë largimin. Apo jo? Po, edhe më ja. Çfarë bëjmë? Njerëzit vinë blenë dhe largohen, apo jo? Keq sa më. Ne do punojmë që të vinë ti blenë për të shku e për të kthyr prap. Gjatë një bashkëbisedimi që zhvilloi me një grup të rinjsh votues për herë të parë, Basha u shpreh se rinia do ta përcaktojë fatin e këtyre zgjedhjeve, ashtu siç ka bërë në momentet më kritike të vendit. Kjo është një detaj, do ta përcaktojë rinia shqiptare, siç ka përcaktuar të gjitha ndryshimet e mëdha. Dhe kjo është betejë për ndryshim. Nuk është thjesht betejë për zëvendësim. Është betejë për ndryshim. Nga ky ndryshim do varet rruga europiane e Shqipërisë. Gjatë një takimi me ish pronar, a i bëri thirrje që qytetarët të dalin masivisht në votime. Gjëja parë që do bëjmë është do ta kthejmë qeverisin në funksion të njerëzve. Prandaj, kjo betejë si asnjë herë tjetër vendos shumicën dërmuese të shqiptarëve përballë një pakice absolute. Ndaj gjëja më e rëndësishme është që shumica dërmuese të dalë e të votojë. Ndryshimi vjen përmes votës. Faleminderit nga zemra. Sukses. Faleminderit shumë. Fala bujbab.